Sokol, mollë jam. Ai që të dashuron, te ti më hodhi. Por mos nguro. Ti dhe unë do të kalbemi një ditë. Po të provokoj me fjalët e tua, apo janë epigramet erotike? Të gjithëve në shkojnë këto fjalë, në fakt. Të gjithë mund t'i themi. Je provokuar duke përkthyer këtë librin? Po, jam provokuar, është pa gjithshme. Sepse ndryshe nga procesi i leximit, procesi i përkthimit në ca çaste, vë dhe para kushtin që duhet të përfytyrojmë mënyrën se si komunikojnë pozicionin që kanë marrë bisedusit, apo pozicionin që ka autori i epigrameve, apo në këtë rast e the shumë bukur dhe pozicion. Ndërkesa emocionale dhe nga ana tjetër në ca çaste përmbajtja është edhe seksuale dhe duhet përfytyruar dhe pozicionin përkatës. Kështu që do të provokosh dhe ne kemi shumë qejf me këtë libër të provokojmë edhe lexuesi, po dallim me Sapo. Ka dallim. Atë në rastin e Sapfos, varjet e saj janë lirike, janë më të përmbajtur, kanë më shumë filozofi, nuk kanë synim të flasin në gjuhë të drejtë për drejtë. Në gjuhë të drejtë për drejtë erotike. Ndërkohë që epigrami, për nga natyra, për nga stili me cilin është ndërtuar, nuk ka shumë hapësirë. Vetvetiu epigrami është i shkurtër, por edhe quhet epigram. Nga mbishkrimet në gur, kalojmë tek mbishkrimet në letër dhe gjithsesi epigrami në pak fjalë duhet të thotë gjithçka. Dhe mënyra më e mirë për ta thënë gjithçka, jo gjithmonë është metaforikisht. Patjetër, kemi edhe mënyra të elaboruara të shprehurit, por në pjesën më të madhe të rasteve, gjuha është drejt për drejt. Sisoj, Safo e kërkon një tjetër. Po, shumë elegant, e ke dhënë në një normal dhe me Safo as diskutoj, edhe Safo pati një sukses jashtëzakonshëm, që unë shpresoj shumë edhe me epigramet erotike. Faleminderit që më thua. Dhe të mendosh njerëzit në atë kohë kanë qenë aq të lirë dhe edhe ti e i lirë që i përkthen, se jo çdo përkthys i vjet. Jo çdo përkthys do që të provokohet. Profesionalisht jam i dashuruar me mesjetën. Jo për shkak të anëve negative që ka mesjeta, por pikërisht për shkak të këtyre visareve. Të rau, dhe që ndonjëherë nuk e merr mendje se ekzistojnë, të cilët gjenden dhe janë pjesë përbërëse e gjallë e mesjetës. Dhe këto epigrame janë përmbledhur në një antologji në shekullin e 11, por që na vijnë nga më i voni i tyre, më i fundit të shkruar në shekullin e 6, pra në periudhën e antikitetit të vonë, në vetvete më flasin, japin një tjetër aspekt të një bote, të cilën unë e njoh dhe shoh nga perspektiva tjera profesionale, këtu japin një tjetër përmasje për masa letrare. Po e kësi edhe me gjuhën e sotme. Sepse epigrami i lodhur ti i drejtë për drejtë. I drejtë për drejtë dhe për gjetur fjalë. Tani, libri ka një parathënie fantastike. Kështu që mua më pëlqen që ne të bëhemi treshe në këtë moment, se një kontribut shumë të madh ka dhe Andi. Kështu që e ftojmë Andin që të vijë. Andi, të ftuam të na bashkohesh se ke edhe ti një kontribut shumë të madh, ke bërë një parathënie që unë mendoj që ky libër me të vërtetë ka të domosdoshme dhe ti thua që është një thesar i vërtet poetik. Pse e mendon që është një thesar i vërtet? Sepse është një thesar i vërtet. Brenda vargjeve të epigrameve shfaqen të gjitha aspektet manifestimet e jetës së njeriut. Duke filluar që nga ato më zyrtare dhe kompoze, sigurisht që po, e drejta të më sensuale dhe më të ndjeshme, manifestime të sëmbullit dhe dëshirës për të bukurën, manifestime për sakrificat e jetës, për gëzimet e saj, për joshjet e ndryshme, sfidat, pasionit, dhe është vërtet një thesar i shpirtit dhe i natyrës njerëzore. Dhe pikërisht është një nga zhanrat më interesante në sjellës bizantine që është i botuar në mënyrë masive në të gjitha katedrat e letërsisë europiane dhe më vjen shumë mirë që vjen sot në Shqipëri dhe na shpjegoj. Dhe janë të shkurtra. Janë epigrame shumë të shkurtra, vargje, janë shumë të thjeshta. Dhe që mund t'ja thuash të dashurit, të dashurës, pa, në momentet intime. Pa fund dhe pa bukur, janë frymëzuese, janë reflektuese. Sokoli tha që unë u provokova me përkthimin. Ti me parathënje nuk provokove? Unë me parathënje disiplinova provokimin e Sokolit. Sa e bukur kjo. Shumë e bukur. Kemë shumë se 10 vjetë që je pedagog i historisë Bizantit dhe sigurisht historia e perandorisë Bizantine, në pjesën saj më të madhe, merret me historinë politike, ekonomike, demografike edhe kulturore. Si është të shti të merresh me këtë pjesë specifike të
letërsisë bizantine, që janë epigramet erotike. Shiko, në fakt Bizanti është marrë dhe atë them dhe në hyrje, është marrë si një perandori apo si një realitet njerëzor i cili është kryesisht fetar. Dhe epigramet erotike na tregojnë se shpirti në Bizant ka qenë një shpirt njerëzor, i cili qëndronte ndërmjet ekstremit të shturjes por dhe ekstremit të hynorjes. Ishte diku në mes, ashtu siç janë edhe sot njerëzit. Dhe pikërisht të merresh me epigramet erotike është të përshfaqësh këtë dimension human dhe njerëzor të shpirtit të njerëzit në Bizant. Kështu që unë mendoj që kemi sjell një pasuri edhe një provokim të madh me epigramet erotike. Jashtëzakonshme, jashtëzakonshme.